Po bëni shtesa siç bëjnë disa të pangopur mes Tiranës. Po atyre do t'ja u marrim shtesat. Do t'ja u marrim katet. Dhe në të gjitha ato metra katror që janë ndërtuar jashtë lejes miratuar për qëllim fitimi, ne do të strehojmë përsëri familje që janë në nevojë për strehim. Ndërkohë që gjatë qeverisjes 10 vjeçare të Ramës, qytetarët të thjeshtë bën viktima pas dënimeve për ndërtimin e një avllie apo për mos pagim të energjisë elektrike, oligarkët janë pasuruar dhe më shumë me para publike dhe koncensione. Pikërisht tani Rama është rikthyer propagandës duke folur për pasuri që do t'ju merren të pasurve e do t'ju jepen popullit. Në shohun e ditëve të fundit pas zemërimit qytetar në rrjetet sociale dhe në mediat ndërkombëtare për shkaterrimet në mes të sezonit turistik në Prestige Resort, kryeministri po përpiqet të rikuperojë imazhin e humbur duke premtuar si Robin Hood, që t'ju rrëmbej pasurinë të pasurve t'ju e jap ato të varfërve. Por çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 3 ditëve? Në një operacion propagandistik me regji qendrore thuhet se po i sekuestrohen 1200 metra katror ndërtime pa leje në Tiranë. Oligarku Salilari, një prej përfituesve kryesor të tenderave publik dhe koncensioneve në Shqipëri, ndërsa Salilari e vetëm me një kontratë të fundit pagar dhe me 99.9% të fondit limit për mirëmbajtjen e rrugëve të jugut, mori 10 miliona euro nga parat publike. Në këto kushte nuk duhet ta ketë problem që ti parablej po me para publike 1200 metrat katror të sekuestruar në funksion të propagandës që i duhet sot Ramës për të na bindur se po godet edhe oligarkët rreth tij. Më akuzojnë mua për fitime imagjinare me përqindje e me pjesëmarrje me ortakëria. Sikur unë isha ortak me këta, s'do kishte ndodhur ky operacion dhe nuk do ndodhin gjëra të tjera që do të vinë më pas. Ajo që të bën përshtypje në këtë operacion propagande të kryeministrit, i cili kujtohet pas 10 vjetësh në krye të qeverisë për paligjshmërinë e ndërtimeve, është përpjekja e tij për të rishpikur veten si opozitar, si një person përballë sistemi që ka ngritur vetë për 10 vjet, e ndërsa është arkitekti i këtij sistemi, pasi prej 6 vitesh ka majorancë dhe fuqi të plot mbi gjithçka, ndërkohë që prej 2019 si gjithë pushteti lokal komandohet prej tij. Në të gjitha raportet ndërkombëtare theksohet se kryeministri Rama qeverisë si autoritar emëron dhe kontrollon vetë të gjitha agjencitë ligjzbatuese në vend, madje ndikimi i tij shkon edhe për te ekzekutivit. E ndërsa zgjedhjet po afrojnë, duket se Ramës nuk po i dalin mirë llogarit, pasi sipas sondazheve që ai vetë administron, i rezulton se pak kënaqësia popullore sa vjen dhe rritet. Për ta balancuar sadopak këtë zemërim qytetar, Rama thërret përsëri në ndihmë atë që ai e ka pikën e vet më të fortë, propagandën.